Kryeministër, Shqipëria po shënjon një hap të ri në integrimin evropian, cili është edhe opinioni juaj? Faleminderit shumë që jeni këtu. Jam shumë i kënaqur që gjendem këtu me presidentin e Këshillit Evropian, i cili me mençurinë e vëmendjen e tij ndaj vendit e rajonit tonë është diçka që e vlerësoj shumë. Sot sigurisht është një ditë shumë e mirë për ne, sepse kemi një tjetër konferencë dhe çelim kapituj të tjerë, ndërkohë që me presidentin jam shumë mirënjohës për kohën që më ka kushtuar për të zhvilluar një bisedë rreth përparimit që ne po bëjmë në këtë proces e pastaj edhe për samitin e ardhshëm të Komunitetit Politik Evropian, i cili është një aktivitet, një eveniment shumë shumë i rëndësishëm për përgjithësi, por ka një rëndësi të posaçme në këtë moment, në kohë dhe sigurisht edhe do të flasim për rajonin ndaj të cilit presidenti është veçanërisht i përkushtuar. Kështu që ka shumë për të diskutuar, por në përgjithësi jam shumë, shumë i inkurajuar nga këto zhvillime dhe jemi tej mase të përkushtuar për të përmbushur të gjitha detyrat e kalendarit që është shumë ambicioz për të mbyllur të gjitha negociatat brenda 2027-ës. Zoti President, si e vlerësoni këtë rrugëtim të Shqipërisë drejt integrimit evropian? Së pari jam i gëzuar që pres sot kryeministrin Edi Rama, së pari sepse është gjithmonë kënaqësi që të takohemi, të flasim dhe të shkëmbejmë me Edi Ramën. Së dyti sepse zgjerimi drejt Ballkanit Perëndimor është një përparësi e qartë për Bashkimin Evropian dhe është investimi më i rëndësishëm gjeostrategjik për paqen, për begatinë dhe për stabilitetin e kontinentit tonë. Dhe është vërtet inkurajuese të shohësh progresin që ka bërë Shqipëria në këtë rrugëtim. Sot po çelim një grup kapitull tjetër dhe ambicia jonë është që të çelim edhe më tej grup kapituj për të negociuar gjatë këtij viti, sepse kemi një kalendar shumë konkret dhe duam që të realizojmë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian, është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, por mendoj që kjo është po kështu një shenjë mjaft e rëndësishme për të gjithë rajonin, sepse mënyra më e mirë për të garantuar mirëqenien, paqen dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor është me Bashkimin Evropian e anëtarësimin në të. Ja pse do të vizitoj personalisht rajonin në mes të muajit maj për të vizituar të gjashta vendet e Ballkanit Perëndimor për të rritur bashkëpunimin tonë e përpjekjet tona të përbashkëta për të pasur rezultate të mira të anëtarësimit. Nga ana tjetër, kjo është një mundësi shumë e mirë për të folur për samitin e komunitetit politik që do të mbahet më 16 maj në Tiranë. Europa është më shumë se sa Bashkimi Evropian, por gjithmonë e më shumë është e rëndësishme që ne të jemi gjithë së bashku, të bashkuar, sepse të bashkuar jemi më të fortë dhe bota ka nevojë për një Europë më të fortë. Faleminderit shumë.